Aksidenti me jet ski në Velipoj apeli liron nga qelia italianin. Gjykata e apelit të juridiksionit përgjithshëm ka liruar nga parabugimi shtetasin italian Salvatore Ditella, i cili në 18 gusht të këtij viti shkaktoi një aksident me jet ski në Shëngjin ku humbi jetën kunati i tij Nicola Loro. Mësohet se ai ka vënë një shumë prej 1 milion lekësh si garanci pasurore, ndërsa gjykata ka pranuar kërkesën e tij për zbutje të masës së sigurisë dhe arrest me burg me detyrim për t'u paraqitur në policinë gjyqësore një herë në muaj. Prokuroria e Shkodrës e akuzoi atë për vrasje nga pakujdesia. Salvatore Ditella pretendoi që në fillim se ngjarja ka qenë aksidentale. Dy mjetet lundruese jet ski u përplasën mes tyre një milje jashtë perimetrit të sigurisë në Shëngjin. Ato drejtoheshin nga dy kunetrit italianë.